بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. ثم أما بعد، të gjithë të lëvdit falëndërimet janë vetëm për Zotin e madhë, Allahun Subhanahu wa Teala. Ata e falëndërojmë për e ti fale dhe udhëzime, kërkojmë salavate dhe salame për shëndetit më të mira. Me pejgamberin tonë të dashur, Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, shokëve të ti, familës të ti dhe çdo besimtari cili ndjekë rrugën e ti më të mira dhe në ditën e fundit të kësaj bote. Të ndërua vezër, ne jemi më në përfundim të Ramazanit dhe në pritje të Bajramit. E lusim Allahun Subhanahu wa Teala që Zoti Jon Xhelel Xhelaluhu të gjitha veprat tona të ketë bërë kabull, e të gjitha të liga dhe mangësit na i shlyen me shlyerin e ti të madhe që e ka Zoti Jon të bareke wa Teala. Do të vazhdojmë edhe disa prej karaktereve dhe rrethanave të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam njerëzore, e që me këto njerëzore Muhamedi alaihi salatu wasalam ishte bërë pejgamber i dashur tek njerëzit. Për këtë arsye kanë thënë disa prej dietarëve, pejgamberi alayhi salatu sallam ishte besnik para se me qenë pejgamber, dhe jo masi u bë pejgamber nuk u bë besnik. Andaj kjo vëzhgim neve na bën të qartë se njerëzorja e Muhamedit alayhi salatu sallam është shumë e rëndësishme në përcjelljen e mesazhit të tij. Për këtë arsye ne marrim mësimet e duhura në jetën tonë që pa njerëzore, pa moral, pa edukat, s'kemi mundësi të përqojmë mesajin e Muhamedit sallallahu aleyhi vesellem. Sa të ndalim me një njërzore tjetër të Muhamedit aleyhi salatu selam, edhe ajo është kujtimi, kujtimet e Muhamedit sallallahu aleyhi vesellem. A ka pas kujtime për nga mele jonë sallallahu aleyhi vesellem, dhe qëfar kujtime ka pas aja aleyhi salatu selam? Kujtimet të ndëruar dhe zër janë gjërat të cilat njëriju i kujton nga e kaluara e vetë, i sill në memorie disa prej syreteve dhe fotografive që i ka kaluar në jetën e vet dhe i kujton në momentin të tash. Dhe këto kujtime janë dy lloje: kujtime të cilat shkaktojnë mërzi dhe kujtime të cilat shkaktojnë gëzim. Dhe të dyja i ka ndodhur Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Madje Allahu xhelel xhelalu në Kur'an i përmend kujtimet dhe i thot pejgamberit sa kujtoje. Kujtoje kur ka ndodhur kjo dhe kjo. Por shembull e përmend Allahu xhele xhelaluhu në Kur'an duke ia përmendur robëve të tij, si që është Musa alayhi salatu sallam me bijt e Israilit, thot Allahu te bareke ve teala: "Wa idh qala Musa liqaumihi udhkuru ni'matallahi aleikum anjaakum min ali fir'auna yasumunakum su'al adhab." Thot Allahu xhele xhelaluhu kur i tha Musa popullit të vet: "Kujtone begatin e Allahut ndaj juve, si ju shpëtoj prej faraonit." Pra Allahu Gjellivare i thot bive të Israelit në përmjet Musajt a.s. duke ju drejtuar Musaj popullit vet: "O ju njerës që sot keni shpëtu, hajtë kujtone pa kurin i kanë të faraoni, qka ju ka bo faraoni juve?" Ekshtë më ra, sikur që plët për njëzve neve i themi: "Kujtoje kura kanë koha e komunizmit, kujtoje kura kanë koha e vështirësive, kujtoje kura kanë koha e ranë, nështë korë që ti sot je në begati." Ekshtë më ra, thëtë Allahu Gjellë Gjellaluhu, ju tha Musa: "Allahu ju ka shpëtu juve për faraonit, i cili juve ju ka tërheqë zvarë, qështë tërheqët hajvani, duke i dënuar me lojët të ndryshme të dënimeve, ua thërte, ua mbytë të fëmijët dhe i linë të gjallë gratë." A mund të përnëve zë qëfar azap, jo? Me të amur grujen edhe fëmijën me të mbytë. Kjo dhe zë ka qenë prej azapit që ja ka po faraoni bive të Israelit. Allahu Gjellewala i thot Musajt a.s. që tua përkujton poplit vet, kujton e pak kur një kanë në azab, që në mënirë që ki kujtim të sjell në veti adhurim shtes. Thot Allahu Gjellewalu: "Wa fi dhalikum bala'un min rabbikum adhim." Në këtë ke që ka ndodh ka një bela pi Allahu Subhanahu Teala të madhe që ju ka ndodh jove. Gjithashtu thot Allahu Gjellewalu duke i përkujtuar besimtarët, sahabët e pejgamberit alayhi salatu wassalam, në surën Al-Anfal, thot Allahu te bareke ve teala: "Wadhkuru idh antum qalilun mustad'afun." Thot Allahu xhelal xhelalu, kur kanë ardhur në Medinë, sahabët janë bërë të fortë, dhe luftë mas luftë janë bërë më të fortë, dhe kanë shkuar vetë të u bërë më të fortë. E Allahu xhelal xhelalu çfarë i ban? Ju thot sahabëve: "Kujtone
kujtone kur jo keni qenë kalil, shumë pak kalil, i ka besu Ebu Bekri, ka besu Bilali, i ka besu Ammari, Jasiri, njerëzit numrave se kanë qenë që kanë besu. Thot Allahu ja kujtone kur i konë shumë pak dhe i konë mustadafune fil ard, i konë shumë zaivt dhe mustadafune shkur ti nuk të logarit baj hish për, për kur gjo nuk të ka logarit. Pra populli vetë si kanë bëhe hesap, në fillim ka thonë po kush i merë, kush mirët mërë me këto hic, nuk i kanë fut në hesap. Thotë Allahu te bare kjo e tjela, te khafune e jetë te khattafe kumun nesu, fe awakum. Ju kini pas dro, tut, se ju haj njërzit. Ju kapin ju haj, që shë ha shpendi viktimin e vetë. Që shë ha shqiponja viktimin e vetë. Thotë Allahu gjele gjelalu, e a juve ju ka strehue, ju ka ndihmue, dhe ju ka furnizue me ushqime të mira, ndoshta ju keni me falendaru Allahun xhel xhelalu. Pra vëzër kujtimet, kujtimet të cilat i kujton njeriu nga jeta e vet, kanë thënë dietarët, duhet të jenë shtytës për me falendaru Allahun xhel xhelalu. Sikur që kur ardh një grua te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte në Medinë, ishte i nderuar me dostat e vet, me ushtrinë e vet, edhe ardhë një gruja kishtë dëgju për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, dhe kur ardhë ju dridh goja pitutës e kanat e pahë, edhe i tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mos u dridh, mos u tut, pasë unë jam kanë jetim, unë jam kanë jetim, unë s'kam pas shka me hangër, jam rrit në për, më kanë qunë, më kanë rrit dikun tjetër. Kanë thënë djetarët, pse ja ka përmenjë këta pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ka dash ta kujtoje se ku mrini puna. Unë një jetim që më kanë rritë muë të fisi Benu Saad, edhe qëfar edhe erë dita njerëzit më ju dridhë goje kërë të më shofin muë. Pra ka dhash me samë, mësut, unë jam njeri si ju eksumerat. Gjithashtu dhe zërë, Allahu Gjile Gjelaluhu ja u përmenë sahabeve luftën e Ahzabit, ku janë kanë 12,000 ushtarë pagan, kanë dhash mi qërënjo sahabet e pengamberi sallallahu aleyhi sallam, dhe Allahu të bare kjo e tala, ja ejuhelle dhina amenu, o, ju të se të keni besuar, udhkuru njëmet Allahi aleikum, kujtone begatine Allahu nda juve, kujtone begatine Allahu nda juve, kur juve idh gjëhet kum gjunudun, ju ka të ardhë një ushtri shumë e fort, dhe dhe që ka këtu ka ardhë, s'ka ardhë gjund, ka ardhë gjunud, ushtri në shumës, ushtri shumës, ushtri, fa arsalna alejhim rihan, dhe na ja u dërgum atërë një erë, erë të fort, wa gjunudën lem të rauha, dhe një ushtri që ju së kini pa, dhe kena që me la, që ju së kini pa ata. Thëtë Allahu Gjele Gjelalu, e kenë Allahu bima ta emelu në basira, Allahu keq ka ju bani, Allahu ishe. Për këtë asyja Allahu Gjele Vala i nëzit të sahabët që ta përdorin kujtimin për me falendaru Allahu Gjele Gjelalu, për me falendaru Allahu Subhanahu Subhanahu wa Teala. Gjithashtu dhe zër, kujtime janë të përmendura shumë në Kur'an, neve na interesojnë kujtimet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në këtë ligjërat. E Allahu xhelal xhelaluhu zër, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ja kujton ndonjëherë vet disa prej gjërave. Dorsa Kur'ani vëzhgon është plot me për kujtime, udhkuru, udhkuru, udhkur, e kështu me radhë, por ku ta nini çka të fjalë udhkuru? Udhkuru është kujtoje, dhikra. Madje Allahu xhelal xhelaluhu e ka thujt këtë librin e vet kujtim. Sepse kujtim vëzhgon çka i bie. Nisan çka ti e di veç duhet me ta kujtue. Për shembull Allahu u jep në Kur'an, ki Kur'an e dhikra, kujtim. Kan thënë dietar, çish mund të më kon kujtim, se njëri e një Zotin e vet. Njëri e di Zot, e di çka Allah. E njëri çka i bën ti kur, për shembull kur dalldisët, kur devjani thu, o insan, ka dalë. Kujtoje mëre Zotin tan. Sa je një, po e kam lu perdja, e kam bulu pëlhura e devijimeve dhe epsheve, dhe ti çka i thu, ej, e ke këtë pëlhur. E ke këtë mbulesë, këtë perde. Shifa Allahu Gjellë Gjellalu. Për këtë asë i dhe zënë Kur'an e përdor shumë kujtimin. Madhja Allahu Gjellë e ka zbrit një sure, e cila quët surja Insan. Surja të Insan. Surja 76 me rënë. Që kjo sure, a di që është njësë me kujtim. Thotë Allahu Gjellë Gjellalu, hu Bismillahirrahmanirrahim, hel e te alel insani hinum mine dehri, lem jekun shejtë më dhkura. Thëtë Allahu Gjellë Gjellalu, a e kujton insani një dit su kon heq. Lem jekun shejën me dhkura, as që e ka përmend bile dykush.
A e kujton ti se pak para datë lindjes tënde se kanë ditë familjarët e tu se ti kimi ekzistue? A e diti? Për shembu, një njëni që s'ka fëmi, a mundet me paramenua i fëmija veç ish mundet me kanë? Së mundet me paramendu, dërsa dalën do një. E Allahu Gjellera thot, ne ta kujtoje insani, ketë insant, se një ditë se janë kanë hiq, na i kena kriju, thot Allahu, na ju kena kriju. A na i kje kujtimi, dhe zër, kur këthejesh ti në zaman, zaman, këthejesh, e kush jam kanë une, e merë fotografien e këshirë, i vogël, sot shetë fudullok, sot kalzon se kush i e ti. Allah thot, po ka dale me se ti një ditë kanë lujt njëzë që plaka me tije. Apo, andaj kjo, kjo duhet në shërbim dhe se begatia e Zotit dajnevo shumë e madhe. Begatia e Zotit është shumë e madhe. E mirë dhe zërë, cilat janë kujtimet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam? E para, Allahu Gjelle Gjelalu ja kujton Muhammedit sallallahu alaihi wasallam kush ka qenë. Ne e lexojmë në surën e duha, thëtë Allahu Gjelle Gjelalu në Kur'an, e lem je gjitë ke jetimen fa awa. I thëtë Allahu Gjelle Gjelalu hun, për nga mërë e sallallahu alaihi wasallam, astë kemi gjetë jetim. Muhammed e sallam dhe zërë ka vdek baba para se me lindë. Nane ka vdek dikun 6 vjetë, është rritë jetim dhe u ka bo prisi dunjajës, prisi dunjajës dhe zërë, pa babe pa nanë. E Allahu Gjelalu ja përmen për nga mërët alaihi sallallahu alaihi wasallam dhe i thot, e lem një gjitë ke jetimen, astë ka gjetë zotë i jetim. Shikove zë kjo kujtimo, dhe shikove zë na për ditë e lezojna këtë sure, e lem një gjitë ke jetimen, e lem një gjitë ke jetimen. Para më dhe zë shka është më interesant, se kjo është lezue para ketë njerëzve për për nga mërët sallallahu alaihi wasallam. Pra për nga mërët sallallahu alaihi wasallam, kër ja u kam susa Kur'anin, para me na, o dash me lezu ata, gjendjen e pejgamberit selam. Pra ata e kanë lexuar Kur'anin, tu e mësu, tu i than Allahu Muhammedin selam, as kena gjetë jetim. Para më zot, për shembull, ti më ta përmend, për shembull para 500 vetave, para 1000 vetave, para këtë dunjës. A e di ti kur je kon jetim? A e di ti kur s'ki pas kur gjò? Apo kjo begatia për kujtimit prej anës Allahut te bareke ve teala. Pastaj ka thënë, fa awa, a ajt ka strehuti, ajt ka mbrojt ti, ajt ka rujt ti. Pasa dhe i ka thënë Allahu Gjellu Ala, wa wajjede ke dhalen fëhede. Allahu të ka gjetë pa pengamberi, se ki ditë udhën e Zotit, se ki ditë që shkohet ka Zotit, të bare kjo e tjala, fëhede. Allahu të ka udhëzu. Dhe kjo dhe zërblenë edhe për neve, pasi që jemi të përkujtimit, të përkujtimet e pengamberit a.s. dhe kujtimet e ti, kjo blenë edhe për neve dhe zërë. Wa wajjede ke dhalen fëhede. Ne në ka dhe zërë të devijum, Allahu në ka udhëzu. Së kena ditë që ka namazi, së kena ditë që ka zeqati, që ka është të gjërimi, që ka haji, së kena ditë, Allah në e kam suhe. Begatia veç e Allahu. Dikush a bo sebeb, ama Allahu e ka bo sebeb. Allahu Gjellewala e ka bo sebeb. Për këtë asë ju dhe zëzë, sa do që shkojmë me udhëzim, dhe sa do që mësojmë për libri të Allahu, dhe sa do që arrim në fejnë e Zotit, mës të harojnë a ditë kër jene kanë të devijuar. Kër të s'ke ditë që kanë gjamia, ta kam su dikush. Dhe ajë që bo sebeb, ajo bo pejonës Allahu të bareke, të bareke vë tjala. Thëtë Allahu Gjellë Gjellalu, wa wajedeke a ilen fa aghna, dhe të ka gjithë fukara, e Allahu të ka dhëmë pare, e Allahu të ka bëtë pasur. Kanë dhënë djetarët, dhe nga mele a.s. i ka rujt dejlet me pare, o konë fukara. Edhe që ka bo, Allahu Gjellë ka më martu me Khadijën, pasë e prit e Khadijë është bo pengamber, në moshën 40 vjeqare, pastaj prej pengamberis, pengamberi sallatë e selam, ka arrit shumë. Ka arrit shumë. Thëtë Allahu Gjellë Gjellaluhu, fa emme ljetime felat të kharë, wa emme sëile felat të nëherë, wa emme bini emmeti rabbi ke fe hadith. Thëtë Allahu Gjellë Gjellalu, sa i përket jetimit, pro ta shtiri e konë vetë jetim. Apo, e, sa i përket jetimit, mose shtypë, mose dhuna. Dhe kjo dhe zërë është një mësim i madhë prej anës Allahu që neve në mësën Zotin Kur'an. Se nuk mundet me adit dhim të në fukarajës, aj që së konë kur fukara. Na dalin neve shpesher në për emisionën dhe televizionën, na filozofojnë. Kemi parasysh ata, kemi parasysh këta, i kemi... Kanë parasysh ata. I ka bo me miliarda që për veti, o ti së intereson për kërkan. Ti të intereson veç për miliarda të tua. Për këta syve dhe zërpe, nga me sëram ka qenë jetim. Dhe jetimin e ka përgdhel. Dhe ka thonë kush kujdeset për jetimin, me mu ka mu kanë gjenet që shto. Që si ku të gjishta. Afër njëri tjetëri. Për këta syve dhe të Allahu që jetimin më zgabon me shtyp. Dhe
ai cili vjen me të lyp, mos e shty, mos e largo, japi diçka. Pasaj ka thonë, begatina Allahut për mene. Begatina Allahut për mende. Kjo vëzër është prej përkujtimeve dhe kujtimeve për nga merit alej salat e sëram, që ja ka kujtu Allahu gjelle, gjelle gjelaluhu, Allahu subhanahu, subhanahu e tjala. Të regonim një Abbasi, radiallahu anë, hadithin që kanë zirë Imam Hakimi dhe Imam At-Tabarani, dhe e ka saksuar vet Imam Hakimi bashkë me Imam Adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala. Tregon Ibn Abbas radhiyallahu an se pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam ka thon hadith, i kumbo një lutje te Allahu, por masi e kumbo, kumbo shef mos ta baj. Por masi e kumbo pyetjen, kur më ka dhënë Zoti përgjigjen, kum thon ah, si mos ta baja këtë pyetje. Thot i kum thon Zoti tem, ya Rabbi, kanat qabli rusulun minhum men sakharta lehu rriah wa minhum men kana yuhi al-mauta. I ka thon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ka thon o Zot, para pejgamberve më harrat, pejgamber që kanë qenë më harrat para meje, disa prej tyre ja u kanë ushtru erën, disa prej tyre kanë më pas mundësi me ngjall të vdekurin, edhe pra sigurisht ka dashmi thon o Zot, ato kanë pas do shenja, për shembull erën e ka lëvizur Sulejmani, edhe e ka pas për shembull Isa alaihi salatu wasalam mundësinë me, e ka pas mundësien me shërue të sëmurin dhe me ngjall të vdekurin, me lejnë Allah. Musa e ka pas shkopin, e kështu më rad. Pra sigur ka dash me thonë o Zot, a ka diçka piksajna për muen? I ka thonë Allahu Gjele Gjelalu, astë kumë gjetë jetim, astë kumë gjetë jetim, edhe të kumë mbrojt, a nuk të kumë gjetë që se ke ditë rrugën e Zotit edhe të kena udhëzue, a nuk të kumë gjetë fukara edhe të kumë botë pasur, a nuk ta kam qa gjoksin dhe ta kam pasru elem në shrahle ke sadarak, ba wada'na anke wizrak, dhe ta kemi largu barën se ta taranon shpirtin, ba wada'tu anke wizrak, kultu bela rabbi. Ka thonë për nga mele a.s. po o Zot, gjithë se si po. Andaj qiko për nga mele a.s. ka thonë, cikur mos ta pytja, pse? Sepse Allah më ka thonë shumë, Allah u gjelola në ka thonë shumë. Andaj ka njerë dhe zënë ne, lypmi për Allah u diçka a harrojnë asa kena. Kjo është interesant, insani. Wallaj, sa do me bo pare, kur da shef dikam përshem, ka fitu diqka. Minja e thot, e, ta kësha fitu une, po, bolbe fitove. Amë interesant, insani. Shiko, për nga me sami ka thonë, o, Zot, për nga mërët me herët, njani kështu. Allah i ka thonë, po, ka dale, po, ti e timbe i ka. Ti s'ke pas kur gjo. Na t'kena Allah. Allah u gjelluara, t'ka thonë. Për këta si, dhe zë, për nga mërë, jo, sallallahu alaihi sallam, jeton të me kujtimet, por këto kujtime e nxitsnin me shku ka Zotë dhe me falenderu Allahu subhanehu ve teala. Gjithashtu dhe pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam tregon Jabir ibn Samura se pas sabahut rrinte me shokët e vet dhe i kujtonin ditët e jahiletit. Dhe pejgamberi sami thonte ani folni, kallzoni çka keni kaluar në ditët e ignorancës para islamit dhe çështë me ta. Derisa ka ardhur Zot se në këtë muhabet çka kanë bërë Zot, njoni për tëre, ka kalzu, ka thonë, as kujna si ka bo dobi i dhulli që shumë ka bo muhe. Muhabe, tu kalzu për ignorancën e kaluar. Ka thonë muhe, në ka bo dobi i dhulli. Kur kujt si ka bo dobi? Pra, e dini, sahabët e kanë pas pre islamit, pe imanit, se i dhulli sa dhurohë, si ku që e dim. Dhe i dhulli zban dobi, as bandan. Ka thonë muhe, në ka bo dobi. Qysh ka bo dobi? Ka thonë. I kanë thonë, qysht ka bo ti dobi kërë e kato guri? Ka thonë, një ditë për ditëve e marova një idhull si torte. Me materialin e ambëlsirës edhe ushimit, thotë une e bona si idhull. E bona si idhull. Thotë, fëgja el kahtu fëkuntu e kullu hu jomen fë jomen. Thotë, edhe ardhë një ditë një thatësi, parë me e ka bërë zotë, e kanë bërë arabë, Arabët i kanë rreq idhujt për gurit, prej loqit, prej loj ndryshme, dhe i kanë bëhe dhe për ushimeve. U ambëlsirën e ka bëhe idhull. Thot, ka dash mishtime kej, sahabë. Ka thonë, muë, në ka bëhe dobi idhull. Ka thonë, qështë këtë ka bëhe dobi? Ka thonë, një ditë për ditëve ke shumë unë të hangra. Në qështë, dojnë, idhull në ka hangra. Më bëni dobi praj e hangra atë materje me të cilën e marova idhull. Gjithashtu njëri për tëre ka thonë, i pash dy gjarpri te idhulli jem, i pash dy gjarpri te idhulli jem, erdhën
dhe e banën urinën mbi idhull. Po Zot, mbi Zotin e vet. Ka thënë e banën edhe thash me veti. Çfarë Zoti ky idhull vin digjërpni, urinojnë mbi ta, kisun e mbron vetën. Kisun e mbron vetveten e vet. Fa jitu ke ya Rasulullah wa aslamtu, dhe i ka thënë erdhat e ti o i dërguari i Allahut dhe pranova Islamin. Për këtë arsye dhe Zot, sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam flisnin me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe i kujtonin kujtimet e ignorancës. Gjithashtu edhe pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam e kujtonte kur ka qenë i vogël. E kujtonte kur ka qenë i vogël. Tregon Enes ibn Malik se pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam tregonte se si i ka ardhur Xhibraili duke qenë i vogël dhe duke luajt me fëmijë. Duke luajt me fëmijë. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot kam qenë me fëmijë duke luajt kur kanë qute Halimia fisi Saadia. Thot edhe më kanë ardhur dy melek. Ka ardhur me një tjetër si dy shqiponja. Dy zogj të mëdhoj, dy drita të mëdhoja, kanë qenë melek. Thot e ka qenë Xhibraili. Thot e kanë ardhur dhe ato dy ditë e kanë rrëzuar. E kanë shtrinje, pastaj thot fashaqqa an qalbi. Ja ka qahe zemrën. Ja ka qahe zemrën. Thot dhe e kanë nxjerr një copë gjaku si trash. E kanë nxjerr prej. Dhe kjo lezërosh fjallë Allahu Gjellu Valen Kur'an, elem në shrah leke sadarak, wa wada'na anke wizrak, elledhi anqadha dhahrak. Thotë Allahu, as ta kena qahe gjoksin? Dhe vini re lezër. Musa a.s. që tash ka ja ka bo pengamir e sëram, tu konë thmi, pa e lip, Musa e ka lip. Allahu Gjellu Valen i thotë Muhammed a.s. elem në shrah leke sadarak, as ta kena qahe gjoksin, as ta kena liru gjoksin, që ka thonë Musa a.s. Rabbi shrah li sadri, o Zot liro ma gjoksin. A Muhammed i ka thonë ti hazër. Për këtë asfi thot i bën kajum e gjëzije, qka ju ka thonë Allahu pengamberve tjerë me të lipme, Muhammed i se më ka thonë pa të lipme. E s'ki nevoj ti me lip, në ta jopë në ishë pa lip. Ky ka qenë Muhammed i sallallahu alaihi wasallam. Thot e nxjerri këtë copë të gjakut dhe më tha ha dhe hadhu shëjtani mink. Ka thonë që ke qka të nxerëm, që tu ka thonë gjitë të shëjtani. Të si cëli njeri e ka qëta, që tu në gjitë të shejtani, piqë ati e devion. Allahu në rujtë, ja rëmë bële alemi. Pasaj thot, pasaj e murën edhe, pasaj e murën edhe e lajtën me një tas, me ujë zemzemit, pasaj e ngjitën edhe e këthin të veni i vetë, atë pjesën. Thot, edhe filluun ato fëmi që ka isha të lujtë me ta, shkun i kalzun kësaj kujdestarës. Që e ka pas, e ka morë me rujt pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, edhe i kanë thënë e kanë mbyt Muhamedin alaihi salatu wasalam. E kanë mbyt Muhamedin salatu wasalam, pastaj edhe pejgamberi ka ndryshuar ngjyra. Pastaj kjo prej frigës e ka morë këtë djalë edhe ka kthinë në zot. Pse? Ka thonë mos po ndodh diçka me ta, mos jetë barëm durtë mia, e ka kthinë Muhamedin sallallahu alaihi wasallam tek nana. Gjithashtu dhe zër kanë përmen shumë prej gjërave në këtë kontekst të fëmirisë për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu dhe zër pejgamberi jonë sallallahu alaihi wasallam e ka kujtuar edhe fëmirin me detale edhe më të shumëta. Tregon Utbetu ibn Abdin e Sulemi, thasë njeri e ka pyet pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe i ka thonë, ja Rasulullah, si ja ka nisë kjo puna jote? Qysh ardhë mu bëti pengamber? Ka thonë pengamber a.s. Dhe të une kam qenë duke u rritë në kujdestari tek fisi Saad ibn Bekr. E kemi shpjegu të historia pengamberit a.s. Dhe një ditë për ditëve, thot isha të lujtë me një djallë të asajla. Aso është ka kujdesi për muë. Thot edhe i runim disa dele. Dhe një ditë për ditëve, shkum, thot edhe duke lujtë, thot mu shfaqën, thot dy si zogj të mëlloj të barë, sikur me qenë shqiponja. Thot edhe njëri prej tyre i tha tjetrit, a është që ky? A i tha që ky është. Pra e kanë ditë, kanë njën të lipë, Muhammed e sallallahu a.s. Thot erdhen, morën, mërzun në shpinë. Pasaj thot edhe ma qanë barkun, ma qanë gjiksin, ma nxjerën zemrën. Ma nxjerën zemrën dhe shiko dhe zërë, tu manzirën zemrën, o shumë në nësi të kuptojnë a dhe zërë, se sot shkenca dhe meksia ka arrit me
e qelë zemrën, apo? Ka rrit me qelë zemrën dhe me pastruhe. Para kësaj, kush e ka bo dhe zemrë? Ja ka bo e me lekt Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Pra, cila i ka paraprit cilës? Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Apo, dhe këtu ka i sharet dhe zemrë. Se ka, ka me pas mundësi mu qelë zemrën. Sot është e vërdetume, e keni në video. E morin zemrën, ja qelë njerit, e nxerin jashtë, e pastrojnë, e kapin e shtin mrena. Dhe vazhdo njeri me jetu. Apo, dhe kjo vëzër, paramendo para se mu zbulu kjo shkenstaris. Qka kanë thonë pilot për orientalistave? Qishu ka qelë zemrë, e ka shti prap. Ama janë ngut. Qishtu ngutë, më vëzër. E pasaj kër e zbuloj që po, për mujka, e ka në konë e vërtej. Për këtë asil dhe zërë në shpesh kemi thonë, shkenca punon për neve. Shkenca punon për neve. Ata zbulojnë për neve. Ata arrin për neve. Qish për neve? Dëvërtetume janë. Dëvërtetume janë të gjitha gjërat. Pasaj dhe thot për nga mbele sallallahu aleyhi sallem, mi kanë zirë dy copa të zeza. Dhe njani për tëre i tha, hushu vëkhtim, vëkhtetim alej i bi khatimin nubuve. Edhe njani për tëre i tha, pastroje dhe qepe dhe vnoja vullën e për nga mberis. Thot, atëre, njani për tëre i tha, mere dhe mate, peshoje këtë njeri. Edhe, kure kanë matë, e kanë matë me 10 veta, me 20 veta, me 100 veta të metit, me 1000 veta të metit, pasta i ka thonë meleku, mos e matë, se këta me nxerë vetë, edhe këtë umetin, ka thonë këtë anën ma shumë, deri sa ka thonë për nga mberi sallallahu alaihi wasallam, më vënonin mu më peshore, edhe i vënonin ka 1000 veta anash, cëllë jam ma iranë, thotë, unë u tutë shëa që qatë shumë po flytërojnë, po binë, qatë që iranë, në vlerë ka qenë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Pasaj, thanë, nëse e matni me këtë umetin që ka e ka, këj prapo ma iranë. Për këtë asyë ka thonë Imam Shafiu, rahimahullah, gjdo vlerë që ka e ka umeti, vlerën e parë e ka Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Thotë, pasaj u largun, pasaj më lanë, thotë dhe unë u frigova shumë. Thotë, edhe shkova tek nana ime, ka po pas për qëllim kujdistarën e vetë, dhe ja ka treguë se çka i ka ndodhur. Pastaj ajo i ka thënë: "U'idhuke billah." Kërkoj mbrojtjen e Allahut, që Allahu më trujt, Zoti trujt. Pastaj e ka marr edhe e ka çutë nana vet, ka thënë: "A është djalin rregull? Po. A është djalin mirë? Po. A e kam kshirë ç'i duhet? Po. Merrën e djalin dhe vane." Atëherë kjo kur e ka dhënë, sikur u ka tu, domthon, inshallah si ka ndodhur ai sen. Atëherë e ka marr nana vet edhe i ka thënë: "Mos u tut." Se unë edhe kur e kum lind ka dal dritë. Mos u tut, se unë edhe kur lind ki dritë ka dal. Prej tina aq dritë ka dal, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se ka thënë nana e vet dhe ka ardhur transmetim gjithë se pejgamberi ka thënë kur kam lind unë janë ndriçu pallatët e Shamit. Kur kam lind unë janë ndriçu pallatët e Shamit. Për këtë asyë dhe zërë, ardhja Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka qenë begatia më e madhe e këti umeti. Pra dhe zërë, kjo ka qenë prej kujtimeve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e kujtonte fëmirin e vetë dhe u ka dhënë të sahabëve, qështu më ka ndohë, e kështu më ratë. Pra kjo dhe zërë është njërzore, ka ndonë djetarë, pse pejgamberi ka kalzu këta? A ka mujtë mësë mi kalzu që e i ka ndonë fëmiri? Ka mujtë. Pse ka kalzu e? E para ka ndonë se ta ka dobi se ju ka pastru zemra. Dhe ka kallëzu se si ka ndodhë kjo sen e çuditshëm. E dyta dhe zërë, ka ndonë prej natyres njëzorë dhe qëfar është që njëri me po muhabet me kallëzu, kërë e më konë kështu, i vogël, pa ta ndodhë, e kështu. Apo, kjo kujtime dhe sërat i përmendin njerëzit në muhabetet e tyre. Andaj ka ndonë djetarës se prej pjesve të domozdoshme të bisedave të njëzorë është që njëri ju të bisedon për kujtimet e veta. Gjithashtu dhe zërë pejgamberi jonë sallallahu alaihi wasallam e kujton të kur ka qenë kujdestar i deleve. Ka rujt dele për nga mberi sallallahu aleyhi sallem. Transmeton Imam Bukhariu nga Ebi Hurere të radiallahu anë, se për nga mberi jonë sallallahu aleyhi sallem, thonte, Allahu as një për nga mber nuk e ka dërguar, vetëm se para prakisht ka rujt dele. Qdo për nga mber ka rujt dele. Njeri prej të pranishmëve të sahabëve i tha, ja Rasulallah, e ti a ki rujt dele? Tha po, edhe unë e kum rujt dele, për banorët e Mekës me çmim, me pare. Pra, pse ka përmend këtë vëllazër? Ka ndonjë dietar ka dashur me kujtue. Unë jam kanë kujdestar dele, kumbrujt delën. A sot vëllazër kur doin dikan me e nënçmuar, fatkeqësisht, çka i thonë çobani deleve. Po kë nuk nënçmohet edhe me këtë vëllazër. Nuk nënçmohet. Sepse
Pejgamberi sa më thotë, çdo pejgamber ka rujt dele. Çdo pejgamber ka rujt dele. Dhe pejgamberi sa nuk i ka pa, nuk ka ardhur turp. Për shembull, një ditë vetë hip me një sahabi në Gomar. Pse hip ose në Gomar? Ai ka mujt me hip ngali, sa kon më e lart, deve, po. Ka dash, unë nuk e kam problem. Çat kafsh ka e kiç ata? Nuk e kanë ndëshmuar kur alayhi salatu wassalam. Për këtë arsye shikoj, ka kujtu ka thënë unë kam rujt dele. Shika ardhur turp piksojna. Sikur që plot vjen zot, inshallah se morim vesh. Çka kam kanë ndodh. Nuk mund të njëri me ik pi vetës vet. Ti nuk ik, nuk mundesh me ik pi jetës tonë çka ke kaluar. Disa njerëz mundohen me kazu ti vetë kalin 14 vetaj. Po ti olla, ti skelin çu çu çje. Ki ka porci, doni har ki luj, doni har ti kapshi dikush jarga tek këtu me radh. Ça shtuo jeta olla zot. Apo mirë, po çfarë do të më bëj besimtari? Normal, nuk do të më bëj këta objekt për nënçmimin e dikujt. Ajo nuk mund. A ki bodi sa njerëz zakonisht e kanë? E shpesh, o gjotë mojë men kër i koni vogël. Po mi pëllot tja, 40 vetë ki linda. Në zakonisht e ki po, e o gjotë mojë men kër i koni. Po në regull të ketën e konë dëvogli një ditë, sa jo s'ko problem. Ama tja, i madhë ki linda, sa vetë ki linti, pas leta. Dhe me ki s'ko fëmiri, tja, a je konë dë njerë ti di vjetë. Disa njerëz harrojnë kër folin, po edhe ti be i koni vogël. Tja, i koni vogël. Për këta si vëzër, nuk ka problem ti mi dhonë dikujt të mojë men kër i koni vogël. Ama thoi edhe unë im koni vogël. Këtë në konë foshin e ditë. Për jëmë samë nuk këtë rëproj. Po, unë jëmë konë i vogë, lujësha me fmi. Kënë të elab. Kënë lujësha. Luja me fëmijën. Dhe më dodi kështu. Në këtë rrasë kështu shaka përmen. Ka thonë, i këmë rujt delët. Dhe s'ka problem o dhe zërë. Njeri ju me përmen, të kalu më në vetë. Me thonë, këmë punu që tu, pa ta punu që shtu. E kam kalu që ta. Pse? Shikoj dhe sahabët kam mërmen, ka thonë, e kom pas një idhull, më ka bot dobi, e hangra. Pse, muhabet i lirë me shokët e vetë në pranit për nga mberit sallallahu aleyhi vesellem. Gjithashtu dhe për nga mberit johën sallallahu aleyhi vesellem, të regon të qka i ka ndodhë në rinin e vetë. Qka i ka ndodhë në rinin e vetë. Transmeton Imam Ibn Hibbani, dhe gjithashtu e ka transmetuar këtë hadith edhe Imam Hakimi nga Aliju radiallahu anë, se thot e kam dëgjuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke thënë, ka thënë pejgamberi alaihi salatu wasalam, nuk kam pas dëshirë me ngu diçka të ndalume apo të keqe në jetën time pos dy herë, veç dy herë kur jam koni ri para pejgamberis. Thot veç dy herë që të dyja Zoti më ka rujt, s'm ka lënë. Ama hemem tu kanë thënë çka i bëhem tu pa ta qef. Çka ka ndodhur? Thot një ditë për ditëve, thot isha duke i rujt delët. Isha duke i rujt delët e ati cili më jep të parë për mja rujt delët. Thot e thira një gjallë të ri edhe i thash, a mund është pak mi rujt mi këshirë, qkoj une se e kanë një darë së mësot me kelit, qkoj të këshiri qish kënojnë edhe qish valzojnë. Ka bo, ka dasht qkoj e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kur shkova, thot i pashë se janë të kënojnë me defa, me ato instrumente që i kam pas, edhe ju thash, çka kjo, çka janë të bo, kush është kjo? Than, filani janë të martu me filanën. Filani është të martu e me filanën. Thot, felehau të bidhalik e lëgina wa bidhalik e sot, hatta galabet një ajni, fenim të fema, e kadani illa me su shëms. Thot, pak, deri sa të dash me ngune, çka janë të kënue? Thot, mëzuni gjumbi. Pilotësia që ka pas, të nditën që ka punue me dele. Tha dhe nuk ma kanë nxjerë gjumin pos lindja djelit, prekja djelit, rrezeve të djelit. Dhe ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tha duke ktheva tek i djali dhe i thash, çështu pram, po s'ka kismet. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thash, nesër prama, shkoj dikon tjetër. Tash çka bojnë ato ndarsëm aty? Kjo ka qenë vetë para pejgamberisë, jo para se apo pejgamber. Dhe çka ka ndodhur zot? Thot prap një detyrë i thash, a mundesh më këshir pak delet? Derisa shkoj, shkova, i thash, kusha tu martu, tham filani me filanën, e kështu me radhë, tha tu afruhet, tingoj çka po. Dhe kjo vëzë kanë thënë dietar se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka pas natyrë njerëzore, po shohet që janë duknuar. Apo, janë duknuar, kanë fest. Thot, edhe u afrova, mzuni gjumi, edhe nuk ma nxjerri gjumin derisa dul dielli. Thot, edhe i kallzova dostit tem, atëherë thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot fe wallahi ma hamamtu ba'dahuma bisu'in mimma ya'malu ahlul jahiliya hatta akramani llahi bi nubuwati. Ka thon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pasha zotit,
pas që të në dirasteve, kur së më ka shku menja me gudish ka pijajilëve, kur së më ka shku menja, deri sa Allah më ka ndëru, më ka bo për nga mërë. Pra asë gjahiljet, pos dyherë, ka të ndu me ngu muzikë, ka të ndu me ngu kanga, po Allah se kalon, se kalon, e ka mbrojt prej sajna. Ka dhe djetarët, pse ka dasht, ka dhe sështë në aftyrëshë. Këni pa djetës përshimull, a i në dashëm të huj, pa më fakitat ati e dhunet kësaj ati. Pipi dashnijës dhe i muzikës. Ama, a është normale njërë përshimull, kërë shajti kanë të festu, të atërë në shka e në të bo? Normale është. Pe jo sëmë pidi njës vetë që ka thonë, ta shodë që aty, shka po kënoj. Por Allah e ka rujt, e ka zonë gjumi, e ka zonë gjumi. Ka thonë, përveç të në dy rasteve, kur një të nëtejme s'kam provuë. E kjo vëzë shka kanë thonë djetarët, kanë thonë kjo ka qenë prej kujtimeve. Dhikra. Dhikra ja. E ka kujtu pengamberi sallallahu aleyhi ve sellem. Gjithashtu dhe pengamberi aleyhi sallallahu aleyhi ve sellem e ka kujtuar se ka morë pjesë një luftë të cila është quajtur Harbul Fijar. Kur kanë morë luftë në muajt e shenjtë arabët, edhe thot pengamberi sallallahu aleyhi ve sellem, kam qenë i ri, kur kanë morë pjesë në luftën e Fijarit, lufta e që e aqujtë lufta e gjunahit, lufta e rebelimin, sepse kanë shkel muaj në shenjtë, thot pengamberi sallallahu aleyhi sallam, kun tu une bilu ala a'mami, thot une vetëm ja u ndreç shashi gjetët, ja u moj shashi gjetët, se kanë dhe njërët, ka përme e Suhejliju, Allahu nuk ja ka mundësu pengamberi sallallahu aleyhi sallam me luftu, që mos të merë pjesë aj asnjëherë në luftë mes qafira me qafira, që tjetë nderi ti që të bëhet lufta veç me islam kundër kufrin. Për këtë asyje pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë, unë axhallarëve të mia u ndretësha shigjetat, po unë s'kam marr pjesë luftë. Kjo ka qenë brej asaj që ka kujtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu edhe pejgamberi alayhi sallallahu alaihi wasallam e ka kujtuar edhe një marrveshje e cila është bërë pak para pejgamberisë, pejgamberit alayhi sallallahu alaihi wasallam, e cila është quajtur hilful fudul. Hilf el fudul, aleanca edhe marrveshja e fudulit. Aleanca dhe marrveshja e fudulit. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, shahidtu hilf el mutayyibin ma'a umumati wa ana ghulam fama uhibbu an li humra an ni'ami wa anni ankuthuhu. Ka thon pejgamberi alaihi sallallahu alaihi wasallam, kam prezantuar në marrveshjen el mutayyibin. Kam dhënë disa dietarë këtu është për qëllim se kur kanë bërë këtë marrveshje, megjithëse ka dietarë që thonë se kjo nuk është kjo marrveshje mutayyibin, po është muhabet i transmetuesit. Kur kanë bërë marrveshje, i kanë marrë një parfem. Edhe i kanë shtit dur parfem, edhe pastaj kanë dhënë besën, se kena me vaje çu gjithashtu. Thot pejgamberi alayhis salam, me axhallarët e mi, duke qenë i ri, ka marrë pjesë në marrveshjen e el mutayyibin. Ka thënë dhe zdu me pas prej deveve strejta, me më dhënë mua shpërblim e unë me prish këtë marrveshje. Gjithashtu edhe ka një hadith nga pejgamberi sallallahu alayhi wasallam, se ka thënë alayhis salam, لقد شهدت في دار عبد الله بن جدعان حلفا ما احب ان لي به حمر الدعم ولو ادعى به في الاسلام لاجبته. قال محمد عليه الصلاه والسلام كان prezentuar në shtëpinë e Abdullah ibn Jadani në një marrveshje e cila marrveshje me madhën devën e kuqe apo nga devët e kuqe nuk e prishi. Pastaj ka thënë me mthir në islam çasi marrveshje prap shkoi. Çfarë marrveshje do të kjo akon? Kanë bëhë marveshje që gjdo zullum që ka bëhët me muqu ketë me nalët zullum. Ka thonë po eti, inë lë fudule të halefu vë të aqadu, ella ju qime bi botni mekke të dhalimu, emrun alejhi të ahadu vë të wathaku, felgjaru vë lë muqtarru fihim salimu. Thotë po eti, fuduli, marveshje e fudulit është vendos të arabët, kanë dhënë besën që në Mekë mos me jetu zullumqari, mos me lanë zullumqari në rahat. Këtë marrëveshje e kanë bërë. Ka thonë një çështje që e kanë pre dhe e kanë dhënë besën për ta, që ai që arrin Mekë apo ai që viziton Mekën me kanë i sigurt. Thot pejgamberi alayhis sallatu wassalam, unë e kam marrë pjesë në këtë marrëveshje. Është quajtur hilful fudul, kanë dhënë dietarët, sepse një marrëveshje e tillë ka ndodhur shumë herët në histori në fisin Jurhum, të cilin e ka kryesuar El Fadl ibn El Harith. Edhe kanë thënë arabët, e mbajnë një marrëveshje si Fadli. E kanë thënë e hilful fudul. Dhe thuhet se
kjo marrëveshje është quajtur fudul, sepse emrat e atyre që kanë prezantu atë kanë qenë, njëri prej tyre ka pas Fadl, njëri Fidal, njëri Fudail, njëri Fadale, dhe kanë thënë Hilful Fudul. Marrëveshja e fudulit, pra që sikur që na që i thënë Fadila, sikur me thënë marrëveshja e Fadilit. Pse? Sepse emri i cili ka krijuar atë ka qenë kjo. E disa kanë thënë marrëveshja e vlerës, e kështu me radhë. Pra, pejgamberi më ka kujtu. Pse e ka kujtu? Ju ka kallu sahabeve, se edhe kur kam qenë i ri, kam morë pjesë në marveshje të cilat kanë qenë në të mirën e popullit. Qëfar marveshje ka qenë kjo dhe zë? Kjo marveshje u kanë kështu. Kush do që ban zulum? Kush do që ban zulum? Kena me dhonë besën. A njeri jo, ta njeri jem, kena me amur hakin. Që kjo ka marveshje? Këtu nuk ka, vlera, këta që e kam bërra, vlera liko, ka thonë bëjnë nga mërë alej sëra dhe sëra. Prap me më thirë, stash, tu konë për nga mërë, prap shkoj. Pse? Sepse vëzër besimtari është i pari që e që në zanin këndër zulumit. A më në dikush para muslimanë me që zanin këndër zulumit? Ska më të si. O shtur për neve, vëzër, që dikush qëtër me dalë me që zanin këndër një zulumit. Qëfar do të qëfë zulumit? Në atë muslimanë më konë i pari që e që në zanin këndër zulumit. Gjithashtë vëzër për nga mërë, jonë, sallallahu alaihi sallam, e kujtonte para për nga mërës se një guri i ka dhënë selam. Tregon Xhabir ibn Semura, e kam dëgjuar pejgamberin sallallahu alajhi wasallam duke thënë, ka thënë alayhi sallatu wasalam, unë e di një guri në Mekë. M'jep ke selam para se mu dërgu pejgamber. Ka thënë unë ala sot e di atë guri. Ende sot e di atë guri. Çfarë guri ka qenë vëzër? Guri në Mekë. Kur ka kalu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i ka dhënë selam. Guri nuk flet vëzër. Në zakonshëm. Ama Allahu xhelala e ban me folë edhe gurin kur është pyetje. Muhammed sallallahu alaihi wasallam sikur që ka çoj trungu vëzër, ka dënes trungu ku ka çën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur e ka ndrur minberin, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e kanë nis sahabët tu anku trungu, desa ka marr trungu dhe e ka përçafu Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu edhe pejgamberi jo sallallahu alaihi wasallam e ka kujtuar edhe një takim që e ka pas me Zeid ibn Amr ibn Nufail, i cili ka qenë prej atyre që e ka urryer fen e arabëve të paganëve, e ka urryer fen e arabëve pangambe dhe nuk ka hangër nga mishi që e kanë therrë në idhujt e tyre. Nuk e ka hangër dhe këta e ka taku pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu edhe pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam e ka kujtuar shpesh shpallën si kanis. E shikova se njerëzit shpesh tani kur e thonë çështu kanis shpallja, zakonisht ata thonë pse njerëzit, pse o xhallah shpesh e kujtojnë çështu kanis shpallja, kështu kanis shpallja, pse o zot. Po mirë, po bëjmë një pyetje. Njerëzit zakonisht apo kur e kujtojnë, për shembull, kur flasim me familjarët e vet, e kur u patë martu, e kur na lindi djali, kur na lindi vajza, apo ka bile da, e ke pa, e kanë kështu si me epizoda, atë kasetën e dasmës, hajde të dëgjina, kot e kot. Hajde të ndjarë këshilla. Ai ka kshit 400 mijë, apo të kshit. Pse? Po u patë martu, po s'ka kshilla si drejka. Çka ka me kshit? Çka ka me kujtu bie të zvet? Apo për shembull kur kanë ku e di, do një udhtim, do një gjizim, e kshir fotografit i përcjell. Vezra, mune për me nuk vezër, sa e madhe u kam për pengamberin sallallahu alaihi wasallam shpallja. A i moment i parë, kër i ka thonë Gjibraili, ikra, bismi rabbi kelledhi khalek, ledzo me emrin e zotit tanë. Për këtë asyru vezër, pengamberin sallallahu alaihi wasallam, ja u kujton të sahabët, qështu më pat nisë, edhe shpesha që edhe e vetnin. Ja Rasulullah, qështu nisi kjo puna jote? Si u fillu, si filloj ti mu bo pengamber? Tregon Gjabir, radhiallahu anë, me ka treguar pengamberin sallallahu alaihi wasallam, thot, Gjawartu bi Hira, kam lejt në Hira, thot, dhe kur e kryta ndejen, thot zbrite prej aty, thot këshyra nga e djatha nuk pash asgjo, këshyra nga e majta nuk pash asgjo, këshyra pas para nuk pash asgjo, kur e ngrita kokën, rrët pash diqka, edhe këtë ka pa vëzër, Gjibrahil a.s. Gjibrahil a.s. thot dhe nga friga kum ik shpet te Khatijja radiallahu anha dhe i thash grujës teme dethiruni vë subbu aleje ma embaride, ka thonë mlomni dhe gjumni ujt ftoft se shumë temperatur kam. Edhe ka zbrit Allahu Gjellë Gjellaluhu ajetin, ja ejuhel mudethiru kum fe endiru wa rabbeke fe kebbir. Thetë Allahu te bareke ve teala, o ti imbuluar, u kam lupe nga mesëram prej frigës e që ka pa vëzër. Prej frigës e Gjibrahili a.s. është melek i madhë. është melek i madh dhe është melek i pashëm, i dukshëm, dhe kryon një loj frike tek njeriu. Gjithashtu të regon për nga meri jonë sallallahu alaihi wasallam, thot se pas ju ka ndalë shpalja,
ka prit me ardh prap Gjibraili alayhi salatu wassalam. Dhe kur e ka pa në qiell i ulur në kursi mes qiellit dhe tokës, thot pitutës kum shku shpejt i djersitur te gruaja jeme edhe i kum thon zemmiluni zemmiluni, dethiruni dethiruni, mlomni mlomni, bërmi diçka të mlona se shkova pitutës. Atar ka zbrit fjalën Allahu xhelal xhelalu ya ayyuhal mudaththir. Dhe gjithashtu ka zbrit ya ayyuhal muzammil, o ti mbuluar me petka, qo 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 dhe falu, qo dhe ngritu dhe thiri njerëzit për te Allahu te bareke ve teala. Thot thumme te tabe al wahyu, pasaj ardh shpallja gradualisht tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu dhe pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam e kujton te çka i ka ndodhur në Isra dhe Mi'raj. E tani kjo është e gjallë, dhe po shkurtimisht çka ka kujtuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Thot pejgamberi alaihi salatu wasalam, u qa qatia kulmi shpis time duke qenë në Mekë. Thot erë Gjibrili, ma qajti gjoksin, e lajti. Ata e shtonë se tre erë ja kanë qa gjoksin për nga meri sallallahu alaihi wasallam. E qajti, e lajti me ujë zemzemit, pastaj e mushi me urtësi dhe iman, pastaj e vendosin gjoksin tem, pastaj e msheli murë për dore edhe ngritin qilë. Dhe pastaj e dini Isra dhe Miraj, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, cil pas cil, cil pas cil, derisa ka mbrinë Isra dhe Miraj në Beitul, në Beitul Maqdis. Gjithashtu ai tregon Jabir ibn Abdullah, thot se ka thënë pejgamberi jon sallallahu alajhi wasallam, kur më përgënjeshtruan Quraysh, se unë s'kum shku në Beitul Maqdis, s'kum shku në Palestinë. Atëherë thot, "Qumtu fil Hijri fa jalallahu li Beitul Maqdis." I kanë thënë pagant, kanë thanë, ti kur se kanë atje, si dush me të besu, se je kanë edhe e ke pa Aksan, atëherë, kalzona qështë ishte gjamija. Hajtë kalzona qështë ishte gjamija. Ti si kanë kur atje. Si ta dish, kanë fillu me vetë për detale. Masa ti muri, qka kish? Atë ato janë kanë, kanë pa. Thot për nga mërë selam, dhe kur dështë me më përgjënjështru, Allah i ma pruni Aksanën parasive. Edhe më thoshin, çfarë dera ka? Po jam thon, ju thon dhe për shembull, kë këtu e ka xhiro. O e shifte për shembull. Ja kanë xhiro Allah për parasi. Sigur ti më thon, shembull, hajde ta jap telefonin, dikush thot, ti be vllaski po telefon kurr. O ti ta çet dikush pilar thot, këshire. Çfarë ajo çështu? Sa i vogël çe kaç? E kështu më thon. Allahu xheloja ka marr xhamin dhe ka xhir për parasive pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Atë kanë thon, çishë ka për me Kuban çështu? Ana çishë ka? Thot pejgamberi sallallahu alajhi fatafiktu ukhbiruhum an ayati wa an ana anzuru ilay. Fat ata mpyetshin e unë vetë ju kallëzoj. Ju kallëzoj ata tu vet. Çu çu çka? Këtë jo vëzër e ka kallëzuar sahabët pejgamberit sallallahu alajhi wasallam se un kur kanë përgënjeshtruar dhe këta kanë thënë dietarët se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në Medinë shpesh u ka kallëzuar sahabëve se çka ku ka mrit sot feja. Ka kalu për vështirësive, ka kalu për vështirësive. Dhe unë kam pas skenat të sa të janë konë shumë të mërshme në jetën time. Gjithashtu dhe pejgamberi jonë sallallahu alaihi wasallam e treguam këta disa prej rastësive se Aisha shpeshere ka vetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka thonë ja Rasulullah, kur e ke pas më zorti, kur e ke pas më fështirti. Edhe i ka tregu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se kur akon Taif edhe e kanë shlue të çmendurit me e gjujt me guri, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka pas më fështirti. Thotë edhe më ka rrot fikt pëtë shumë që më kanë torturuar dhe më kanë dhunuar. Për këtë asyë dhe pejgamberi jonë sallallahu alajhi wasallam shpesh e kujton të këtë ditë. Dhe kjo dhe ka qenë këtë durim që ka bërë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ka qenë sebeb që njerëzit me pranu fejnë Allahu te bareke ve teala. Gjithashtu dhe pejgamberi jonë sallallahu alajhi wasallam e kujton të frigën dhe torturën dhe urien që ja këshin bërë paganat. Tregon Enes ibn Malik radiallahu an, ose pejgamberi jonë sallallahu alajhi wasallam na ka tregue dhe ka thanë, laqad ukhiftu fillahi wa ma yukhafu ahadun. Më kanë trishtue për hirë të Allah, më kanë shti frigën në atë ditë ku kur su ka tutë. Këtë njëzë kanë punë të veta, këtë njëzë të qetë, kur se ngutë kërkanë, a pengamë në zorë të matë, që shmi në kadu që janë pengamërë, dhe ja, e kanë kërstnue, e kanë sulmue, e kësë maratë. Thotë pengamërë a.s. Më kanë torturu në rrugë të Allahut në atë kohë ku kur su ka torturue. Kur kur shiqë? Ka dosh me thonë sahabeve që ju sot që ka po hekni pak, e që ka po keni vërsisi, ka dale. Se unë e një ditë për ditë dhe më kanë torturu për i të Zotit, kur asë kush të ka torturu e, veç unë jam kona i torturuari. Thot, pejgamberi alayhi salatu wassalam, thot,
ولقد أتت علي ثلاثون من بين يوم وليلة وما لي ولبلال طعام يأكله ذو كبد إلا شيء يواريه إبط بلال. ثوت ديكون ترضى ديت مس ندفة ديت كم باس unë me Bilalin, s'kisht në shka me hangër, do të copa dë voglat bukët që të i majtë nërsjetu la Bilalin. E ka kujtu urien. A të ditë ku s'kun pas shka me hangër. Nga tortura e madhë që e ka mo pengamberi sallallahu aleyhi wasallem. Gjithashtë të dhe zërë, pengamberi jonë sallallahu aleyhi wasallem, i kujton të në Bedr, mas luftës e Bedrit, i kujton të tortura që e ka në bo të fortit e Mekës, me pasojën që e kanë gjetë në Bedër. Luftën e Bedër, vëzër, për nga mërë jonë sallallahu alaihi wasallam ka arrit që mi neutralizua e shumicat e kokave të zulumit. Kur kanë vdek dhe janë mbyt, ju ka shkue të trupat edhe ju ka than: ja fulan ibn fulan, ja fulan ibn fulan, eje surrukum ennekum ata'tum Allahe wa rasule. Ju ka shkua ti dhe vdekt edhe ju ka fol. Shkartë të smetime, ka thonë di sahabë, ja Resulullah, po anin këto, ju dekt janë. Ka thonë, ma mirë se ju, ma mirë se ju janë të mnije. Qka ju ka thonë dhe zër? Ka thonë, o filani biri filanit, o filani biri filanit, apo ki qëta qefti shekan që i ki bindë Allah dhe për nga mire të nësëra. Dhe zë njëri një mëzdejket, qka shpeson? Ah, ti kësha bindë Zotit, ah, ti kësha bindë për nga mire sallallem. Mirë dhe zër, që tani na Ramazani shkoj, apo, qëfar dhinë dhe vëzët të e subëzojna, një njëri që mu s'ka agjeru për shqep, a se diçka që ka me e gjithë. Abo, a neve qëka në gjithë dhe që agjeru? A ne u pajdadën i sheqer? Abo ne u pajdadën i smunje jo? Jo, elhamdulillah. Ndo shta veç në ka pastru Zotit të bare kjo e tjale. Për kërta si jo vëzët, shiko që ka ju ka thamë e jësram. A kini qef tash ti shikon që i kishi bindë Allah dhe për jësram? A peshifni atje që ju ka ndodhë? Ju ka folë me ata që kanë fonë akhirat. Fa inna qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan fa hal wajadtum ma wa'adakum rabbukum haqqan. Ju ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ne musliman e gjetëm premtimin e Allahut të vërtet, a e gjetët edhe ju? A e gjetët edhe ju? Pra ju ka fol, e di unë çka jeni të pa ju atje, e ju ka fol pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kush kanë qenë këta? Kanë qenë ata njerëz të cilët e kanë torturuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. E bën se ka thonë, a e gjetët tash? Më torturojshin meke, e sot Allahu Gjellole ju bani i bret të gjithve juve. Gjithashtu dhe pejgamberi jonë sallallahu aleyhi sallem e kujtante që në atë luginën e cila qujtë lugina e Ebu Talibit, kër i kanë bo embargo pejgamberi sallallahu aleyhi sallem dhe fisit Benu Hashim, thot Ebu Hurere radiallahu an, pejgamberi sallallahu aleyhi sallem në ditën e Bajramit, duke qenë në Mina, thot, nahnu nazilun e gaden, insha Allahu, bi khajf beni kinanete, hajtu të kasemu ale lë kufri. Në haq, edhe për nga mërë s.a.s. ju ka thonë, do të nalmi në Mina, edhe ka thonë, do të nalmi të veni khajf beni kinane. Është një lugina që quajtur muhasab. Edhe kur kam ri këtu, për nga mësëm, para më në dhe zërë, në haq, këtë gadishull ju ka nështru për nga mërë s.a.s. me izën Allahu. Mirë po përgjënësam, qatë moment e ka kujtue qka i kanë bon embargo, ju ka kujtua jo udha. E du ka thanë, që qëtu në patën mshel. Që qëtu në patën mshel, edhe u patën bo be për kufër. U patën mledh ketë me mohu Zotin, me mohu Muhammedin sallallahu aleyhi sallem. Apo, tre vite o dhe zër, e kanë bajt në embargo për nga merin sallallahu aleyhi sallem. Por nisen nuk e kuptojnë zullum qarën, se nuk mund është me tortur me fitu e khasmin, e asë me dhun, drejtësia është ajo e cilë e fiton. Për këtë asyje, nëse nuk je i drejt, shka dush je pizor, sa dush manovro, sa dush manipulo, drejtësia ka me fitu e. Andaj ka thonë që i khulisamu të imi, rahimehullahu teala, se Allahu i nimon shtetit qafirit, kundër shtetit musliman, nëse ki shtetit qafirit të i drejt, e shtetit musliman të zullum qarë. A mund një paramu se e do Zotit drejtsin? E kjo është ka vlenë dhe zër? Allahu i nimon qafirit drejt këtër muslimanit shremt. Se, sa Allah e të këshirë për këtë i drejt. O dhe zër, na nuk më në mashtru Zotit, me që më thanë, unë jam musliman, unë e shkabaj, a kam a Zotin unë? Ja, ti Zotin e ki me shartë. E ki me shartë.
In tuk minu, wa të të tëku, si të besoni dhe të tut një Allahu Gjellë Gjellalu. Për këta si dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, duke qenë në haqj, duke e pa të madhështi që mbi 100.000 njerës po i nështrohën atina, tha, këta me zbritë që ki lugina, në të cilën lugin pa të mba be qafirat me mohu muhe, me mohu Allahun subhanahu wa ta'ala. E ka dash mi thonë, e këshirë nësot, ku janë ata? Ku janë ata? Për këta si dhe zërë, na të gjithë të vdesim. Të gjithë të vdesim. Ama shka më interesant vëzër dhe ma më rëndësi. Qysh ka me na kujtu njerëzit? Qysh ka me na kujtu toka dhe qila? Allahu Gjellua thëtë për Faraonin, Fema beket alejhimu sema. Qila s'ka kajtë për ta. As toka, qila toka. Ka thoni Ibni Abbas radiallahu anë, ku e ka vnu balin besimtari me bosesh dhe Allahot, ka me kajtë qaj ven. Thotë sa muaj? Nuk ka muaj a njeri që ka mbaj kësesh dhe. Toka e di. Dhe kam e dalë për para Zotit dhe kam e dëshmu, kam thonë, o Zot, që tu, ku jam une? Që tu em në gebalin e vetë. Allah na mundsof që të gjithë të vene ku kemi shkelë na me dëshmu për neve, se va për Allahun, në nështrim për Allahun, bindin dhe Allahut të bare kjeve tjala. E jo si kur këta njerës të cilët ka dëshmu e ajo lugin, ku ka thonë, bëgjën samë, që tu janë mledhë dhe kanë mohu Allahun subhanehu vë tjala. Gjithashtë dhe pejgamberi jonë, sallallahu alaihi sallam dhe zërë, e kuntante në luftën e Bedrit, Uqbetu ibnu Ebi Muajutin. Kusho që ki vëzër Uqbe? Që ki Uqbe, ja vëzër, është prej njëzëve të cilët në luftën e Bedrit, prej të nzanëmeve ropë, për nga menë sëlam që ti se ka falë. Apo, e përmendëm se për nga sëlam i ka lirue me pare. Jepi pare të shko, jepi pare të shko. Që ti na, kër e ka nzanë, për nga meri sëllësëllëm ju ka thonë këta, vetë. Edhe kër e ka pa kë njeri, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka pa, ka thonë, edhe ta shukoni zant, edhe kër e ka pa që me mësëm ka thonë, këti në shpat, s'ka mja fartina. Sepse ka, që kia ka qitë plancin e devës në shpinë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me jashtitje. Dhe kër e ka pa të zant të ropë, hitë s'ka pritë, dhe që ka thonë. Edhe kër i ka thonë, me lisibje, mos e kanë fmi. Aha, e ki pojë, tash ju ka, mos e kanë fmi, thot. Ka thonë, kush kam i mikshirë fmi? Ka thonë, në zarmë. Në zjarë atje, hetë. Dhe se ka falë, pejgamberi sallallahu alaihi sallam. Të regon, Shaabiu, thot se pejgamberi jonë sallallahu alaihi sallam, ka dhonë urdhër me evra Uqbetu ibnu Ebi Muajitin, i cile ka torturu shumë pejgamberin sallallahu alaihi sallam në Meke dhe në luftën e Bedrit të zonë ropë. Edhe ki ka thonë, masi jam zonë ropë, më lirojnë. Ja pare më lirojnë. Edhe për mësam hitë se ka prit atje me hien në procedur të lirimi. Ka thonë, mitne, vrale. Edhe kë ka ardhë, edhe i ka thonë, e te këtulunia Muhammed min bejni Kurejsh. Ka thonë, o Muhammed, mes në Kurejsh e veshë mu për mbreta. Veshë mu për jabur dhe me mbra. Atër i ka thonë, për nga mbire sallallahu alai sallam sahabeve, po, veshë ketë, a e dini që më ka bëhë që ki muhe? E ka kujtu. A e dini që më ka bëhë që ki muhe? Ka thonë, jam kanë Meke, të t'i ba Allahot namaz, kanë artë pagant, ka artë që ki, e ka morë plancin e devës, edhe ma ka gjujtë për mi kryën teme, thë dhe më kanë ba e kret me jashtitje, deri se ka artë Fatimja dhe ma ka largue prej trupit tem. Edhe mëso ka thonë, shpata. Kjo drejtësia, disa njëzë mënojnë se, unë e baj zullum shka du, shkelin bi ku du, përdhosi çka du, edhe në fund çish në fund, ka drejtësi, ka Allahu drejtësi, o Zot. Nëse smerën dunja, ka më vonë ahiret. Çka mendojnë ana? Që to fëmijë çka janë tu vra, o Zot. Allah i ka më lënë çështë ua. Pasha Zotin kam janë ngul fat shpirtin dunjajës. A e dini korona kur zdishmë më njerëz çka më bë? Wallahi kam pru korona tjera Allahu xhelalu ala. Wallahi mos haroni. Wa mallahu bi ghafil. Allahu nuk o ghafil. Që to fëmijë çka janë tu vra, çka to pleç, çka to graçi se janë të bëj iftarin çish duhet. Në menën e se Allah ka me lalan rahat, kini me patu njënë që ka me ndodhë, dhe zërë. Kini me patu njënë që ka me ndodhë. Se Allah për një fëmije që më pesh një dunja. O dhe zërë, mirë, që të ti të vetja? Qëka ta mërmenja ti? Hasha vë kella. Pahiri me vra një fëmi. Pahiri me vra. Me shkel me kërë. Në i dina, dhe zërë, njëzë që kanë shkel kërë, së mbatë më njëri. Pahiri e kapë shkel. Munot me angër buk, i dela i fësireti. Se së në bëhët më njëri ki. Pa hiri e ka shkel. Mirë vëzër, me e vrath njëri fëmijën me kajst. A më në bëhët më njëri?
Kone ka vra Haxhaxhi Said ibn Jubejr radiallahu anhu, rahimahullah, edhe pak para se me vra, ka thonë, a kina i lutje? Kini pak të zulumqarë, se kujtojnë që zulumqarë, zakonisht e kanë një sindrom që e trashegojnë. Kujtojnë që kanë, kur s'ka me mërë fund, zulumi të tëre dhe padrejtësia të tëre. Dhe i tha Haxhaxhi, fal qka kijet, për fund. Tha vesh një doa, prit vesh një doa të baj. Tha o Allah, mos jam unë sa shpate e këti imo me vra kërkan mas meje. Edhe e pinër vështë, a vrane, a dhe e vrajten. Edhe pasaj usmu Haxhaxhi, i din të na ndërsa i dimi Gjubejri të vra. Edhe ato i thonjë, rire hato, kryetar, rire hato, komandant. A i thonjë, a të më vra Saidi, ka me na vra dhe zërneve vrasi që të me fmive. Pa fajshë, ka me na vra, qësh ka me na vra? E din Allahu Gjellë Gjellë, e din Allahu, e provu me koronën, e provu me kur ti në shpitanës ndel. Allahu ka adet edhe rase tjera. E lusim Allahu që Allahu mos na dënon për këtë zullum që bëhet dunja dhe zërë. Fmi, këta si nuk mund është ti me vra fmi, fmi dhe pleç dhe gra pa faj, edhe ti me thonë, valla më sanenë në këna me bodri, që ka ki me bodri, ki me pagujt këta, om Allahu bi gafilin, amma ta amelun, Allahu nuk është gafil nga jo. Për këta si e tha për nga mberi sallallahu alaihi wasallam, që ki ma ka gjithë plancin, edhe tha s'ka, ani ja pilon, a tha fmi kam, etës, edhe e qoj për nga mberi sallallahu. Ka artas me tim gjetër se i ka than, ja Rasul, o Muhammed, në mesin e kitë këtën e veç mu për mëran, ka than, po, veç ty. Ka than, okbeja, e pse veç mu e? I ka than, bëjnë nga bi kufri, keve fujuri, keve utuvi, ke alallahi vë Rasuli. Ka than, përshka kufrit tanë, përshka kështurjes tane, përshka këzullumit tanë dhe Allah dhe bëjnë nga mërë sallallahu sallam. Këto vëzër, që kjo, që i ka ndohë bëjnë nga mërë sallallahu sallam, e ka qujtë Pica sa ditë vëzër, mane men, thot Mustafa Sadiq Rafi, rahimehullah. Pite lufta e Bedrit, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ka ndru shtratin dunjajës, që 1445 vjet, shtes 13, kur së mbe lakon, hajt lakoje, që hajt shka, shkave mo islam, hajt provoj, e kanë provu, hiq më si e vëzër, hani këtë, dëza i kanë mlejt do gazeta, kujtojnë që kundur islamit, vallaj, i kanë provu mërë njës, pësë mërë vesh mërë, Merë mërë shtinë ngrije. Mërë njësë Hitleri a konë, Enveri u konë, Tita u konë, Stalini u konë. E kanë bëhë haram fërë, Kemali u konë. Kotë. Pse? Sepse Allahu gjellë, shka thëtë Kur'an. Allahu ka me ngritë këtë fejë, Walau keri hel kafirun. Edhe pse qafirave hishbe mirë që bëhët. Po së dvejtë be, së dvejtë. Andaj, shikove dhe shka ta me në samë. Tha bi kufrik, ti përshka kufrit tanë. Për shkak shthurjes tënde dhe për shkak zullumit tënd ndaj Allahut dhe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu edhe pejgamberi alaihi sallallahu alaihi wasallam i kujtonte edhe kujtimet e falëndëruese. E kujtonte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vezër një njerëz i cili u quajt Mut'im ibn Adi. I cili njerëz vezër i kanë imu shumë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. I kanë imu shumë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kanë ndonjë sahabë dietarëve thuhet se i kanë imu në Taif. Kër ka shkun Taif, i ka nimu pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe thuhet se ky i ka nimu për me gris atë marveshjen e embargës kundër pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Çka ka thonë pejgamberi për këtë? Në luftën e Bedrit, kur i ka pa pejgamberi ato të nxënurit rob, çfarë ka thonë? Ka thonë "Law kana al-mut'im ibn Adi hayyan thumma kallamani fi ha'ula innatna lataraktuhum lah." Ka thonë pejgamberi alaihi sallallahu alaihi wasallam. Mu kanë që ki Mut'im ibn Adi i gjallë, ka dek, para Bedrit. Mu pas kanë gjallë, edhe me marë, me mba në dërmjetësim për këto të ligët, ja kësha shluhe, ajtë që, meri. Se shenë falëndërimi se më kini muhe. Për këta si u dhe zë për nga me sëram shpesh i kujton të njerëzit, qafir ka deki, qafir dhe zë. A dhe ka në djetarë, nuk është problematike në islam që një musliman me thanë, vëllaj me më pat një mu një qafir, si haroj. Sepse kjo konë qafir dhe zër, ama i ka një mu për nga më sëlam. Ka shkue, i ka morë djemë të vetë, ka shku në qave, ka thonë, grisë në këtë marveshje për me i bëhe margu për nga më sëlam, për Muhammedin. A i s'ka thonë për nga më sëlam, për Muhammedin. Grisë në këta, dhe pasaj janë që këtë. Ka thonë, grisë në këtë letër. Për nga më sëlam që ka bo, ka thonë, si harroj. Nuk i harroj. Për s'fala që jo dhe zër, sepse emira s'harohet. Emira nuk harohet. Gjithashtu dhe zër, pejgamberi jonë sallallahu
alaihi wasallam i përmendte edhe dosat e vetë se i kanë ndihmuar shumë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, për të lëzuar e ka përmendur shpesh Abu Bakr Siddiku të përsin ka thënë kur si harroj çka bëu Abu Bakri për mua. Pit parëve që më kanë besu dhe prej parëve që më kanë ndihmuar me parët e veta. Radiyallahu anhu dhe ka thënë pejgamberi alaihi sallallahu alaihi wasallam, krejtve që më kanë ndihmuar ja u kam kthy pas Abu Bakrit, kthi se ja kthej. Allahu e shpërbleft. Andaj sa pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam ka thënë hadith, kur ju jap dikush diçka të mirë, kthej ali. Nëse smuni më ja kthi thuni Allahu të shpërbleft. Allahu të shpërbleft. Gjithashtu edhe pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam u kujtonte ensarëve kur ka qenë dopt dhe ka ardhur te ata se si e përmendëm këta xhanegat, se si e ka shtrehu Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu edhe e ka kujtuar edhe një herë dhëndrin e vet, Ebul As ibn Rabi'in, i cili ka qenë buri Zejnebës i zanë të ropë në Bedër, edhe ka prit me mi pru pare familia vetë për me liru për robrijës, dhe kër ja kanë prue mesin e pareve ka pa një qafore të Khatijës. Khatijë kër e ka martu Zejnebën ja ka dhonë hedije, dhe atë hedija gryja vetë Zejnebi qika për nga mësërëm ja ka quve burit vetë të lirojnë për robrijës. Kër e ka pa për nga mësërëm atë qafore ju ka kujtu Khatijëja, edhe i ka thonë për nga mësërëm si të muni me liru këta. Ka thonë nuk ka problemi e Rasulullah, tiralit ti e i pari këtu. Atër i ka thonë këtina e Ebul Asit, i ka thonë mirë po timin i shartë. Ka thonë ti lirosh me shartë. Qarë shartë? Ka thonë ma bje qikën këtu. Edhe kur ka ardhë, ja ka pru qikën, ka thonë haddethëni, fesadakani, ve waadeni, fe wafali. Ka thonë këm full me ta, edhe ka, e ka mojtë, ka thonë fjallën e vërtet, më ka premtu dhe më ka quve në vend premtimin. Edhe kënë funë e ka pranu Islamin, dhe është bo musliman. Tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu edhe pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam i gjithë ai ka ndodhur prej rasteve të rënda pejgamberit ton sallallahu alaihi wasallam kur vrasësi i Axhës pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka pranuar Islamin. Vrasësi i Axhës pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka pranuar Islamin, e ka pas emrin Wahshi. Edhe masi e ka vrar Hamzën pas disa viteve më vonë ka artë e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam musliman. Ka thënë ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammeden rasulullah. Dhe ka ardhur me adhan besën Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Vini rreth kësaj, shumë ka qenë dhëmshme për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Edhe thot Wahshiu, thot falamma raani qala anta wahshi. Sa më ka pa më tha, a je ti Wahshiu? Thash po. Tha, shikoj zot. A e ki vrati Hamzën? A ki vrati Hamzën? A ki ka arë më po musliman? Ka thonë, a ki vrati Hamzën? I ka arë marë me thonë, po. Ka thonë, ka ndodhë që ajo qështë ke morë vesh. Pra, po, qashtu qështë ke ni, qashtu. Atëri ka thonë, mas ju ka po musliman dhe zënë. Atëri ka thonë, fehel të stëtijo, en të ghejjive vëgjike anni. Ka thonë, a mu në është mësë me ndalë për aftire? Pse o dhe zënë? Se njeri a mune. I jam bo musliman, po ma ma ki vra agjën o dhe zë. Ja ka vra agjën për jam sëram, tash ka bo musliman. Që i ka thonë për jam sëram? Ka thonë, a mund është mësë më ndalë të paraftire? Ka trasmetu e Tajalasi, një din hadith dhe ka shtu. Ka thonë, fekuntu e tëki e njërani. Ka thonë, Wahshiu, se herë që i shkojësha, fështë në mësë të mëshohë. Që mësë të shqetsoj Muhammedin sëmë. Që ja kom vra agjën. Ja kom vra agjën. Thot, femar, hatta met. Thot, unë e kum pa, për nga me sëram, a i mund së më ka pa, dhe sa ka vdek, që kum dalë për parasive. Se o dhe zër, ka ndonë djetarët, sepse. Pse, qysh ka mujt, për nga me sëram, i thonë dikujt, më së më delë paraftire, a i ka arë për rahmet, ka ndonë djetarët, për nga me sëram, për rahmetit i ka thonë më së më delë paraftire. Qysh për rahmetit, dhe zër? Qysh mund është dikujt, i mi thonë për rahmetit më së më delë paraftire, ka ndonë djetarët. Për nga me sëram, i ka thonë për rahmetit më së më delë paraftire, se unë sëherë që të shoh, ti mërzit. E mërzia e me më shkakton hidhnim. E kur t'i dhona unë me tije, rrezika mu i dhua Allah me tije. Por kështu rri larg. A e kupton rahmetin e Zotit? Por pse mëson shej ka thon? Rri larg, se sa të të shoh mërzit, se ma ke vrahaxhën. Kur mërzit i dhona, kur t'i dhona mund të mu i dhua Allah me tije. Rri larg. Gjithashtu edhe kanë dietar, pejgamberi sa më kon njëri. Ai edhe pse u ka bë musliman, janë disa gjëra Allah Zot. Suni shkul ve njëri pi shpirtit vet. Andaj Zot, kemi kujdes mos t'i lëndojnë a njerëzit, mos t'i piklojnë a njerëzit, e pas t'a i shqitmi të t'bami si dërvishë atë me s'ka ndodhë kur gjo. Keni kujdes me fjallë që ka i përdorëna, kemi kujdes me gjesët që ka i bajna,
me veprimet që ka imana. Pse? Se më ka mundësi e lëndon dikan. Pastaj s'ka belsemet dhe sënti e shëron ata. Qikov dhe zë, kje ka vro Hamzë. Ka deri Allah dhe ka po musliman. Prap, ka orë musliman. Ama ka dalë, dosene. Apo, a që ka thujnë ana? Dosene mo nuk në gjitëm. Po, të Allah, po. Se Allah e ka kudretin e madhe, në gjitë prap, e në gjallë njerën për s'dyti. Ama që ka i ka thonë, bejo sëram, helte së të tijen, tu gajibe vë që i ka anëni. Si të mund në shbe, mosë ndilbe për aftire. Mosë ndilbe për aftire. Për këtë asë ju e zërë, mos të abim punën, që me fjalët e tona, me lëndimet e tona, që mos të mujnë me mërë me tu pastaj, mos të mujnë me në gjitë pastaj, sepse zemra dhe zërë kur thejet, është shumë shtirë pastaj me prunë në vend. Gjithashtu dhe zërë, pinga me sëmë ka pasë dhe kujtime të tjera, disa për tjore i kemi përmenë, me nësa me ka kujtu shpesh Khadijën, gruinë e vetë, masi ka ndrujet, gjithashtu dhe zërë, pinga me li johën, sallallahu alai sallem, e ka kujtu edhe nanën e vetë, Aminën, aminën. Dhe gjithashtu dhe pejgamberi jonë sallallahu alaihi wasallam i ka kujtuar shpesh edhe dosat e vet. Edhe ju ka fol se unë ju pres në ahiret kur vdesni. Unë ju pres te uji çka më ka bëu Hazrat Allahu xhelel xhelalu dhe këtë vezë ka qenë prej kujtimeve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe kjo është ligjërata e parafundit, ndërsa ne do të vazhdojmë me porositë që i ka lënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për mesaj dhe testament umetit të vetë, e lusim Zotin e Madhë, Subhanehu ve Teala. Në këto ditë të mdoja të agjerimit dhe Ramazanit, Allahu agjerimet tona të këtë bëhë kabul për neve. E lusim Allahu në gjellë gjellë që gjdo namaz, gjdo sejtë, gjdo ruku, gjdo qiyam, gjdo lezimi Kur'anit që kemi bëhë, me gjithë mangësin që kemi pasë në ta, Allahu të pranon për neve. Gjdo gjuna që kemi bëhë pa dëshirën tonë, pa apo ndoshtë edhe me dëshirën tonë, Allahu të falë, të banë afëve dhe më khfiret. E lusim Allahu subhanahu wa ta'ala që Zotë Jënë Gjellë Gjellalu në mundëson me edasht Muhammedin sallallahu aleyhi sallam dhe me ndjek rrugën e tina, me ndjek moralin e tina, me ndjek gjithë shka që ka ardhë me ta Muhammedin sallallahu aleyhi sallam. E kulu qawli hadha, wa astaghfirullahi li wa lakum fastaghfiruhu, innahu hu al-ghafurur rahim, walhamdulillahi rabbil alamin.